Top Top. Në mesin e fushës vendose topi i basketbolit dhe dy garuesit duhet ta godasin atë me topa të tenisit për ta shtyer topin e basketbolit deri te vija e bardhë e pjesës së kundërshtarit. Ai i cili kalon vijën e bardhë e fiton lojën. Garën e fiton ai i cili i pari fiton 3 raunde. Loja ka 5 pikë.